Përfaqësuesit e autoshkollave të Maqedonisë sërish kanë bllokuar me automjetet e tyre rrugën kryesore para godinës qeveritare në Shkup. Të pakënaqur se kërkesat e tyre për anulimin e ligjit, i cili obligon vendosjen e kamerave brenda automjeteve, zhirimin dhe arkivimin e materialit, po hasin në vesh të shurdhër. Përkundër deklaratës së tij të mëhershme, se pas takimit me përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme, ka parë sinjale pozitive për shtyrjen e implementimit të ligjit. Kryetari i lidhjes kombëtare të autoshkollave, Jonça Apostolski, tha se që nga atëherë gjërat nuk kanë lëvizur asnjë centimetër përpara, edhe pse ishte pranuar kërkesa e tyre për shtyrje të afatit për fillim të implementimit të ligjit. Edhe sot kërkuam pranim nga ndonjë përfaqësues i qeverisë, i cili do të mund të na jep ndonjë përgjigje lidhur me kërkesën tonë. Por përgjigja që morëm është se askush nuk ka brenda, tha Jonçevski, i cili sqaroi se shtyrja e afatit paraqet vetëm një masë të parkohshme e cila synon zhbllokimin e punës, pasi siç tha, gjithçka është vënë në pushim. Kandidatët presin nuk ka trajnime, sidomos trajnime praktike për kandidatët për shofer para provimit. Sipas tij, çështja ka ngelur vetëm te nënshkrimi i dokumentit. Përgjigja zyrtare të cilën e kemi marrë nga Ministria e Punëve të Brendshme është se është pranuar propozimi për shtyrje të implementimit në afat një vjeçar. Por gjërat janë gatruar në qeveri. Me siguri ka kaluar në seancë qeveritare, por sipas asaj që kemi si informacion, çështja është ngatruar te nënshkrimi, tha Jonçevski. Përfaqësuesit e autoshkollave gjatë ditës do të ndërojnë qëndrim se në çfarë mënyre do të vazhdojnë demonstrimin e pakënaqësisë, edhe pse paralajmërimi për qëndrim të vazhdueshëm para godinës qeveritare nuk është përfundimtar. Sidoqoftë, ata thanë se për zhvillimet e fundit do të njoftojnë zyrën e Bashkimit Evropian në vend. Ndryshe, vendosja e kamerave në veturat autoshkollave ishte propozuar edhe në vitin 2007, por zbatimi i tij është shtyrë për një periudhë 3 vjeçare, ndërsa në vitin 2010 ligji u anulua.